Dëmë të mëdha të rrëmeti ka shkaktuar edhe në Lezhë, një blok pallatash në rrugën Strauss në Lezhë kanë pësuar dëmë të mëdha. Familjarët shprehen se nuk ka ardhur asnjë njeri që të interesohet për ta. Sipas tyre, pronari i objektit ju ka thënë se pallati ka pësuar dëmë estetike dhe se duhet të qëndrojnë brenda pasi nuk ka probleme. Jo, unë kam qenë jashtë faktikisht, edhe më kanë marrë në telefon po atë natë, se kanë dalë direkt jashtë. Ja. Kam pas gruën e djalin e nanën këtu. E kam ardhë direkt nga Greqia, kur vi, që me po, janë gjitha si ku për shef një vetë. Që fa i kanë thënë, do rini brënda këtu? Këtu të shi kemi ba një mledhje me atë të firmës, sa i ka thënë si kolonat me himajnë, se kolonat janë nuk ka ato, dhe shtullat e savatimit. Ta shtullat e savatimit janë e nërtes, nuk janë një gjashtë, se kështu. Jashtë kësajtë. Nga bashkia, ka një? Ka nërë nga bashkia dje, edhe ato nga bashkia veç se kanë ba fotografi, asë i gjanë tjetër. Nuk jo kanë thënë, dilë nga... Ja, ja, asë kanë thënë me delë nga balatja, asë i gjanë veç se... Ato thonë është rëzikë me në shqetojmë i nejtë është 30 vjetë. Na jo, po, ato si kanë janë para arës kena. Gjatë tyre netve keni fitë këto? Po, një të shui. Ka ardë bashkia? Po, mërë ka ardhë, ka ardhë drejtori. Qa ju kanë thonë? Në tha me delë me shku ke Rafaela. Pse nuk me keni po shku? Me po në kam plashkat e kam gjanat e ku kam mjallan. Ku shka me më garantuhet? Pse nuk ka vendos një shërit këtu, bashkia? Se di. Nuk keni frikë kje flini këtu? Po ku muan ku se kemi frikë? Po, ashtë investimi mal i hilën të dhe për 6 vjetë dalish pa shpi a një gjaran. Damen e mbajnë të gjitha muret, shkallët e palatit janë shumë dëmtume, tullat kanë dalë jashtë. Gjitha si për shifti vetë, gjitha këto dëmtime si janë bërë këto. Edhe zotëni i palatit thotë s'ka si gja. Pronari i palatit thotë s'ka si gja. Pronari i palatit thotë nuk ka asë si gja, janë gjera estetike këto. Mm-hmm. Fut dy menë pa mërakës. Ndërkohë, prefektura e qarkut Lezhë me 15 pallate me rreth 1000 banor janë të pabanueshme, si dhe 79 banesa me rreth 300 banor. Ndërkohë, paraditën e sotme, qeveria shpalli gjendje njerëzakonshme edhe në Lezhë, për shkak të dëmeve nga tërmet e shkatrimtari datës 26 nëntor.